Ka qenë takimi i parë i fjalës letraro-artistike i cili është organizuar në qytetin e Koplikut nga Shoqata Kulturore-Artistike Salimani dhe Revista Fjala. Në këtë takim, me krijues të fjalës artistike por edhe interpretues të këngës dhe folkut në këtë trev, veç mas të tjerave ka patur në qendër të vëmendjes, jo vetëm fillimet për kristalizimin e Shoqatës Kulturore-Artistike Salimani, por edhe promovimin dhe lançimin e vlerave kulturore dhe krijuese të artistëve në malsinë e madhe. Ky aktivitet, i cili është moderuar nga gazetari Gzim Vuçaj, fillimisht është ndalur te krimtaria e poetit Da Keçaj, sinkron. Ndërkohë që edhe lautari Enus Delaj është ndalur te krimtaria e artistit Salimani, me cilin janë bashk udhëtar të ershëm. Po ashtu, është ndalur edhe te krimtaria e tij si njëri ndër lautarët brillant. Treva jon vazhdon të mbetet një trev interesante. Mjafton të përmendin këtu këngëtarin me përmasa botnore, zotin Lukashaj, që nuk e thënë, njërin Lukashaj, nuk e thënë, zotin Salimani, do të kashaj, të cilët, përmedimin dhe pak këna vazhjo, ka shko shtrohet me të malët që 2 metrë le, tja o bojmë, 2 metrë le, nga i bust, njërës të mlej, që kanë nëru në rejna komptare, nërë komptare, ashtë njëri malë, si të kena këta korofej të mlej, nga malësia malë. Të japim sa ma shumë vlera venit ku ne lindëm dhe rritëm, të japim sa ma shumë vlera njerëzve që kanë kontribua për këto vlera. Dhe unë duke një fil në krimtarinë, së unë këm pas një qka. Nështë ajo shumë dhe çantë, por këm pas sepse krimtarinë që kam kënua e kam kryo vetë. Në mbështetje të Shoqatës Kulturore Artistike Salimani dhe të Revistës Fjala, për të mundësuar ngritjen e ansamblit artistik të Shoqatës Kulturore Salimani, janë arrestuar edhe biznesmen të njohur, si ish kryetari i Bashkisë Koplikut Ramadan Likaj, por edhe nën kryetari i Bashkisë Malsi e Madhe Sytkin Drecaj, i cili ishte i pranishëm dhe ka vlerësuar këtë aktivitet. Duke u garantuar se ndoshta jo më shumë se sa fillimi i vitit që vjen, ne do krijojmë mundësinë që të gjejmë një objekt pikërisht për kulturën, artin, historinë, etnografinë e tjerë me radhë, duke krijuar ndoshta të bërthamën e qenies kulturore